Komisioni i pavarur i kualifikimit ka shkarkuar nga detyra gjyqtarin e gjykatës së Tiranës Agron Zhukri, gjyqtari që njohë Sali Berishën si drejtues Partisë Demokratike, megjithatë si arritëm në këtë vendim të KBK-s. Ndalemi me kolegun Armand Bajrami, i cili na sjell më shumë detaje. Armand, çfarë ndodhi me zotin Zhukri? Denisa, ditën e sotme, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, shkalla e parë e procesit vettingut, vendosi të shkarkojë nga detyra gjyqtarin Agron Zhukri, një gjyqtar që e datonte nisja e karrierës së tij në gjyqësorë dhe sistemin e drejtësisë prej vitit 1994, por që sipas Komisionit Pavarur të Kualifikimit ishte i papërshtatshëm për vijimin e detyrës dhe si till duhet të shkarkohej. Hetimi administrativ i bërë nga shkalla e parë e procesit vettingut ndaj gjyqtarit të Zhukri u mbyll vetëm me kriterin e pasurisë, pra jo për dy kriteret e tjera për cilat ka operuar Komisioni i Pavarur i Kualifikimit në rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve, fakt që është kundërshtuar nga gjyqtari Zhukri në seancën dëgjimore, i cili ka kërkuar riçelje të hetimit administrativ edhe për dy kriteret e tjera, ato profesional dhe ato të figurës. Por sipas gjetjeve të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, zoti Zhukri ka sipas KPK-s ka pasur dhe janë konstatuar probleme sa i takon justifikimit pasurisë së tij. Pra janë konstatuar disa probleme, bilanc negativ i të ardhurave financiare të tij dhe bashkëshortes, duke çuar në një bilanc negativ prej gati 93 milion lekë. Sipas Komisionit Pavarur të Kualifikimit, i cili ka kaluar në sit të gjitha jo vetëm shtimin e pasurisë së gjyqtarit të bashkëshortëve Zhukri, por njëkohësisht edhe transaksionet financiare të kryera prej tyre, investimet, blerje të pasurive, angazhimet e një shoqërie tregtare në emër të bashkëshortes së zotit të Zhukri, ka konstatuar se ka mungesë të burimeve financiare, mungesë të justifikimit, por edhe të dokumentacionit të nevojshëm pra për të justifikimit të këtyre transakcionave apo pasurive, duke çuar në finale në një bilanc negativ të kësaj pasurie, çka shërbeu sipas Komisionit Pavarur të Kualifikimit edhe për një vendim negativ ndaj tij dhe për përjashtimin nga detyra. Duhet theksojmë Denisa që zoti Zhukri ndonë se kishe një karrierë të gjatë në gjyqësor, pra duke nisur prej vitit 1994, u lakua së tepër me emri i tij në vitin 2022, pikrisht për shkak të një vendimarrje që ai pati në lidhje me një kërkesë të Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike për ligjërimin e kuvendit kombëtar të 11 dhjetorit 2021. Kuvend i cili riktheu vulën dhe logon e Partisë së Vjetër Demokratike dhe po ashtu kuvend që u organizua nga grupi i rithemelimit dhe që njohu, po themi, i ktheu edhe njëherë Partinë Demokratike dhe zotit Sali Berisha. Dhe pikrisht vendimarrje që u kundërshtua më pas në apel dhe rrugtimi gjyqësor i çështjes mbi drejtimin e Partisë Demokratike, mbajtjen e vulës kësaj partie që ende është një proces debat gjyqësor dhe përmes një vendimarrje të fundit gjykatës lartë e kthyer tashmë për rigjykim në gjykatën e apelit, po ishte pikrisht në vendimarrja e Agron Zhukrit në 25 mars të vitit 2022, i cili pranoi kërkesën e grupit të rithemelimit për të regjistruar në regjistrin e partive politike në gjykatën e Tiranës të ndryshimeve të statutit të Partisë Demokratike të miratuara në kuvendin kombëtar të 11 dhjetorit 2021. Dakor, çfarë mbetet si shkallë tjetër, Armand, për t'u ezauruar, për t'a kujtuar pak tani nga zoti Gjukri, çfarë mbetet? Vendimi i Komisionit Pavarur të Kualifikimit është një vendim i shkallës parë dhe një vendim i ankimueshëm. Zoti Zhukri, ashtu siç ka shfaqur kundërshti qoftë mbi mënyrën se si është bërë hetimi nga ana e Komisionit Pavarur të Kualifikimit, që është kufizuar vetëm në një nga tre kriteret në të cilat janë rivlerësuar për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve, por njëkohësisht edhe kundërshtit që ai ka pasur sa i takon gjetjeve të Komisionit Pavarur të Kualifikimit në lidhje me bilancin negativ, duke pretenduar se të gjitha pasuritë e tij janë të lishme dhe të justifikuara në burime të lishme,
imbetet zotit Gjukri të ankimoj të vendimarje ditë sotme në shkallën e dytë të procesit të vetingut, që është kolegji i posaçëm i apelimit. Dhe vetëm në atë shkallë, ajo është një kolegji, vendimarje e kolegjit posaçëm të apelimit është e paankimueshme, ndërkohë që vendimi dhënë ditën e sotme, brenda afateve të përcaktuara ligjore, mund të ankimohet në shkallën e dytë nga zoti Gjukri. Dakor, falenderoj Armand për raportim të këtij zhvillimi të ditës.